بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، أما بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. واجدنا ملينا الله سبحانه وتعالى në derset tona rreth sirës pe Amerit Alehi Salatu Veselam. Kjo është dersi 29 në sirën e pe Amerit Sallallahu Alehi Veselam. Me lejën Allahot Azzeogjel dhe vazhdojna për bashortet e pe Amerit Sallallahu Alehi Veselam. Kena folë për Khadija radhiallahu ta'ala anha, pas të një derse kena mbajt për Seudën radhiallahu ta'ala anha, dhe sot me lejën Allahot Subhanehu ta'ala dhe folim për gruon apo për bashorten më të njohur për bashorteve të pe Amerit Sallallahu Alehi Veselam. Për të dashurën e pejgamberit alayhi salatu wasalam, për bijën e sinqertit, e sinqerta Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Jeta e Aishës radhiyallahu ta'ala anha është përshkruajt në detaje. Andaj dietarët kanë shkruajt libra për Aishën radhiyallahu ta'ala anha për dallim për shembull nga Seuda, siç e përmendëm dersin e kaluar. Për shkak se referencat historike pak kanë përmend për jetën e Seudes radhiyallahu ta'ala anha. Edhe atë për disa faktor, po faktori më i madh është se nëse themi se Seudia radhiyallahu ta'ala anha është e para e cila ka vdekur prej grave të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, atëherë themi edhe se nuk ka pat kohë që njerëzit të domethënë shkruajnë diçka rreth saj apo transmetojnë diçka prej Seudes radhiyallahu ta'ala anha se është prej grave të para e cila ka vdekur pas pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ndërsa Aisha radhiyallahu ta'ala anha është shkruar për atë edhe është transmetuar, ajo vetë ka transmetuar për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, andaj edhe dietarët kanë treguar interesim të madh për jetën e Aishës radhiyallahu ta'ala anha, qoftë gjatë jetës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam apo pas vdekjes së pejgamberit alaihi salatu wasalam. Edhe për këtë ka shumë shkaqe. Po shkaku më i madh, siç thamë, është se Aisha vetë ka transmetuar diturinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Domethënë ajo është një prej transmetuesve më të mëdhej të diturisë së pejgamberit alaihi salatu wasalam. Andaj tek dietarët e hadithit ka një term e cili quhet mukthir min ar-riwaya. El mukthir min ar-riwaya, ai cili ka transmetuar shumë nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është ai cili transmeton nga i dërguari Allahut më shumë se 1000 hadithe. E prej sahabeve cilët kanë transmetuar më shumë se 1000 hadithe janë 7. Në krye të tyre është Ebu Hurajra radhiyallahu ta'ala anhu. Mirë, po prej tyre është edhe Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Prej tyre domethënë janë Ebu Hurajra, Ibn Omeri, Abdullah ibn Jabir ibn Abdullah, Anas radhiyallahu ta'ala, Abu Sa'id al-Khudri ibn Abbasi, edhe Aisha radhiyallahu ta'ala anhu mejmai. Aisha është prej atyre cilët e kanë na e kanë transmetuar neve diturinë e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Do të thonë detajet më të imta të jetës së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ne i transmetojmë nga nëna e jon, nga Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Ajo është Aisha bint Abi Bakr, dërsa Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu e ka emrin Abdullah ibn Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Baba ka njeriu më të mirë pas pejgamberit alayhi salatu wasalam. Do të thon baba i Aishës radhiyallahu ta'ala anha është Abu Bakr radhiyallahu ta'ala, për cilin ka thon pejgamberi sallallahu alayhi wasalam, nëse imani e Abu Bakrit vendohet me një an të peshorës, edhe imani i të gjithë umetit pejgamberit sallallahu alayhi wasalam vendohet në anën tjetër të peshorës, imani e Abu Bakrit do ta peshonte apo do ta rëndonte pjesën tjetër të peshorës, ajo është imani i gjithë umetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është i pari prej të përgëzuarve me xhenet, cilët i ka përgëzuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa nana e Aishës është Umm Ruman. Umm Ruman radhiyallahu ta'ala anha ka ardhur me një hadith i cili është hadith mursal, se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush don ta shoh një grua të xhenetit apo kush don ta shoh një hyri prej hyrive të xhenetit, le ta shikon Umm Rumanin radhiyallahu ta'ala anha. Prej këtyre dive Allahu ka dhënë një bi e cila është Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Ka lind Aisha radhiyallahu ta'ala anha dikun di 4-5 vite pas pejgamberisë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Andaj nëse shohim jetën e saj, do shohim se edukatën e jetës së saj 9 vjet e ka fituar shtëpinë e dy prej njerëzve më të mirë në si përfaqen e tokës, në shtëpinë e Abu Bekrit dhe nënës së saj Umm Rumanit. 9 vite të tjera është edukuar në shtëpinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të thonë nga se pas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Aisha radhiyallahu ta'ala anha ka vazhduar të jetojë mirë, po
edukatën e ka fitu në shtëpinë e Ebu Bekrit edhe në shtëpinë e Peygamberit sallallahu alaihi wasallam. E njeriu nuk mund të bashkojë për veten e tij edukat më të mirë se sa të edukohet në shtëpinë e njeriu më të mirë, ai është Peygamberi i Allahut, pastaj në shtëpinë e njeriu më të dashur tek njeriu më i mirë, ai është Ebu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu. Aisha radhiyallahu ta'ala anha për dallim nga krejt gratë e Peygamberit sallallahu alaihi wasallam është qujt nga i dërguari Allahut, apo i dërguari Allahut i ka dhënë tituj dhe emrat ndryshëm për dallim nga gratë tjera të Peygamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj e ka qujt me emrat për gdhelës që do me thamë t'ja shton dashurin Aishës ndaj Peygamberit sallallahu alaihi wasallam. Emri i parë me cina Peygamberit sallallahu alaihi wasallam ka pat dëshirë që ta thëret Aishën radhiyallahu ta'ala anha është Aish, pa Aishë. Do me thamë pa ta mërbuta arabisht i thujnë fund. Kjo taja në fund, Peygamberi sallallahu alaihi wasallam e kafshi, edhe kjo është mënyra për gdhelse e emrit Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Andaj Peygamberi sallallahu alaihi wasallam e ka ditë që Aishës i pëlqen ky emërtim dhe e ka ditë se Peygamberi alaihi salatu wasallam se Aisha dëshiron që i dërguari Allahu ta thret me këtë emër. Andaj Peygamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë ja Aish. E me një hadith njofshëm, thot Peygamberi sallallahu alaihi wasallam, o Aish, Aisha radhiyallahu ta'ala anha, Gjibrili ja ku është dhe të ban ty selam. Gjibrili alaihi selam i ka dërgu selam Aishës radhiyallahu ta'ala anha dhe ka thonë oj Aishë, ja ku është Gjibrili po të ban ty selam. Edhe kjo është një prej veçorive më të mëdha të Aishës radhiyallahu ta'ala anha. Emër tjetër me cilën e ka thirrë Peygamberi sallallahu alaihi wasallam Aishën është Humaira. Fjala Humaira është nga humër, do me thonë nga ngjyra e kuqe. E arabt njeriu të bardh nuk i kanë thonë i bardh, nga se ngjyrën për njerëzit kur kanë thonë i bardh e kanë pat për qëllim diçka tjetër. Do të thonë ki njeri është i bardh, jo se e ka ngjyrën e bardh, po është i bardh, është me virtyte të mira dhe i pastër nga sendet e këqija dhe veset e këqija. Po kur kanë thonë ki njeri është esmer dhe ka pak të kuqe, do me thonë është pak i bardh. Andaj kur kanë thonë për njeri unë se është ahmer, do me thonë i kuq, kanë patë për qëllim se ky njeri është i bardh, nga se termin i bardh e kanë përdor krejtësisht për diçka tjetër. E Peygamberi alaihi salatu wasalam kur i ka thonë Humairas Aisha radhiyallahu ta'ala anha, i ka thonë oj Humaira, do me thonë e ka patë për qëllim oj çfar, oj e bardh, për shkak se Aisha radhiyallahu ta'ala anha ka qenë e bardh, do me thonë e ka pat lëkurën e bardh. Dhe kjo ka ardhë me një hadith shumë të njohshëm. Ajo se Peygamberi sallallahu alaihi wasallam duke qëndru me gratë e veta, ndërsa në xhami kanë lujt el habeshe, do me thonë fmi nga Etiopia të zi, kanë lujt në xhamin e Peygamberit alaihi salatu wasalam, dhe Peygamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë Aishës, oj Humaira, a dëshiron që ti shikosh el habeshet se si lujnë në xhami? Ka thonë Aisha radhiyallahu ta'ala anha, po ja Rasulullah. Pastaj e ka marrë Peygamberi sallallahu alaihi wasallam dhe e ka ngrit Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Thot Aisha, e vuna do me thonë nofullon teme në shpatlën e Peygamberi sallallahu alaihi wasallam dhe e ngjita faqen time me faqen e Peygamberi alaihi salatu wasallam. Pastaj thot i shikoja këto fmi se si lujnë në xhami. Pastaj thot më tha Peygamberi sallallahu alaihi wasallam, o Aisha, e kje mjaft? I thash, jo ja Rasulullah, mos u ngut, do me thonë duhen dhe. Pastaj thot mbajt e Peygamberi alaihi salatu wasallam dhe më tha, o Aisha, a e kje mjaft? I thash, mos u ngut, o i dërguari Allahut. Thot Aisha radhiyallahu ta'ala anha, nuk ishtë qëllimi im se unë kam dëshirë që t'i shikoj këto fmi se si lujnë gjami, po qëllimi im ishte t'ju të regoj grave tjera të Peygamberit alaihi salatu wasallam se qfar pozite ka ky njeri në zemrën time dhe qfar pozite kam unë të kaj. Me që ajnë banë në kra dhe dhe me thonë bënd që ti shikoj fmi se si lujnë në gjami. Edhe këtë emër el Humaira e ka përmend Peygamberi sallallahu alaihi wasallam disa herë në këtë hadith. Dhe kjo, nga kjo një, do me thonë duket edhe do me thonë inteligenca e Aishës radhiyallahu ta'ala anha, e cila nuk ka pat dëshirë ti shikoj fmi se si lujnë, por vetëm të tregoj grave tjera të Peygamberi sallallahu alaihi wasallam se kjo është e dallume prej krejt grave tjera të Peygamberit alaihi as-salatu wasalam. Po ashtu prej emrave me cilat e ka thirr Peygamberi sallallahu alaihi wasallam Aishën radhiyallahu ta'ala anha është ibnetu Siddiq, e bija e sinqertit, apo as-Siddiqa bintu Siddiq, do me thonë e sinqerta e bija e sinqertit, ose ibnetu Ebi Bekër. Edhe dashohëm me një hadith pak më vonë se gratë e Peygamberi sallallahu alaihi wasallam edhe vetë Peygamberi alaihi salatu wasallam e kanë thirr Aishën radhiyallahu ta'ala anha si bija e
Ebu Bekrit apo bia e të sinqertit. Po ashtu pejgamberi alayhi salatu wasalam i ka dhënë Aishës radhiyallahu ta'ala anha kunje, ndërsa ne kunje kena thonë se është një emër i cili fillon me baba i filanit apo nënë e filanit apo vllau apo motre e filanit. Andaj Aisha radhiyallahu ta'ala anha një ditë prej ditëve ka shku tek pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe i shtanku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka thonë ja Rasulullah, krejt grat tua, krejt bashortet tua kanë kunje. Njëna është nënë e filanit, tjetra nënë e filanit, ndërsa unë nuk kam kunje. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si ka në Sunenin e Abu Davudit, i ka thonë Aishës radhiyallahu ta'ala anha, atëherë merre ti një kunje apo merre kunjen sipas emrit të birit tënd Abdullahut. Kush është biri i saj Abdullahut? Është biri i motrës së saj, nuk është biri i saj. Është Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubairi do të thonë ka qenë gjalë i motrës së Aishës radhiyallahu ta'ala anha, do të thonë i biri i Esma bint Abi Bekr, do të thonë bijës e Ebu Bekrit. Edhe prej atë ditë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka dhënë kunje Aishës radhiyallahu ta'ala anha dhe ka thujt Abdullah, do të thonë Abdullah është kunje Aishës radhiyallahu ta'ala anha. Po ashtu Aisha radhiyallahu ta'ala anha veç këtyre emrave ka marr një titull nderi. Ajo edhe krejt gratë e pejgamberit alayhi salatu wasalam, ajo ose është thujt nga ana e Allahut subhanahu wa ta'ala si nana e besimtarëve. Andaj Allahu subhanahu wa ta'ala thot wa azwajuhu ummahatuhum, edhe bashortet e tija, bashortet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam janë nanat e tyre, nanat e besimtarve. Dhe kjo është nderi më i madh cilin e kanë fituar gratë e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Ajo është pas qenurit të tyre si bashortet e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, si janë nanat gjithë besimtarve deri në ditën e gjykimit, edhe atë me dëshminë e Allahut subhanahu wa ta'ala. Këto emra dhe këto tituj vetë këto, pa mos shiku as pak njetën asaj, të regojnë për pozitën e lartë të Aishës radhiyallahu ta'ala anha. Si në zemrat e besimtarve, po ashtu edhe në zemrën e pejgamberit alayhi salatu wasalam, po ashtu edhe ajo që është më e rëndësishme, pozitën e asaj të lartë tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe këto tituj, sidomos titulli i fundit, nëna e besimtarve, të regojnë se kjo grua, bashkë me gratë tjera të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dallojnë nga gjitha gratë në metin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dersin e kaluam kemi thënë se pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pas vdekjes së Khadijes radhiyallahu ta'ala anha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam amërzit dhe është pikllu. Andaj Khawlatu bintu Hakim ka ardhur tek pejgamberi alaihi salatu wasallam dhe më një herë ka propozuar di prej grave që ti marton. Njëra prej tyre ka qenë e vegjël, ndërsa tjetra ka qenë beqare. Ajo është Aisha radhiyallahu ta'ala. Për të parën kemi folë dersin e kalun për Seuden radhiyallahu ta'ala anha. Sot dhe folin për Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Kur ka ardhë Khawlatu bintu Hakim, ka thonë të rego cila është e veja, pas taj më të rego cila është beqarja, pas taj ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, shko tek familjet e tyre dhe propozova martesën time me ata. Do me thonë, ka po shku se në i thonë. Ka shku Khawlia radhiyallahu ta'ala anha, bashortja Uthman ibn Madhunit, edhe ka shku tek Umm Ruman, tek nana e Aishës, dhe i ka thonë, oj, Umm Ruman, qëfar bereqeti Allahu ju ka sjellë në shtëpin tuaj? Pas të i ka thonë, qëfar është ajo? Ka thonë, i dërguar i Allahut e lip bijën tuaj. Pas të i është mendu, Umm Ruman, i ka thonë, prit pa këtu derisa të bisedoj me Ebu Bekri. Pas të i ka arthë Ebu Bekri dhe i ka thonë, njëjtë atë fjalë, Khawlia radhiyallahu ta'ala anha. Pas të i Ebu Bekri ka thonë, me dojë mos dalë nga shtëpia. Dhe ka dalë nga shtëpia. Para kësa i ka thonë Ebu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu, e fetu hillu lehu, a e ka halal që të martohet me të? Ka thonë Khawlia, e pse mos jese halal që të martohet me bjën tante? Ka thonë nga se unë jam vlaj i ti. Edhe Khawlia është qudit. Ka thonë, s'kom përgjigje për këtë. Edhe këtu duket modestie sahabeve. Nuk ka thonë Allah i dne dhe me ndonë aj se inshallah dhe me thonë e bojnën e muabetin, pas të i shkojnë e pysin për Amerin sasinim. Khawlia min njëherë ka shku të ki dërguari Allah. Përshkak se nuk ka pat përgjigje për këtë dilem. Dhe i ka thonë të dërguari të Allah, ja Rasul Allah, unë ja përcola selamin dhe mesajin e Ebu Bekrit. Mirë po ajmë tha, a lejohë që i dërguari Allah të amarton Aishën? E për Amerin sasinim ka thonë, e pse nuk lejohët? Ka thonë Ebu Bekri, thot kështu edhe kështu. Ka thonë, kjo është, Ebu Bekri është vllau im. Mirë po është vllau im në Islam, ndërsa bija e ti mua më lejohet, edhe vllazëria jonë mbetet si vllazni në Islam. Pastaj ka shtu Khawlia te Ebu Bekri dhe i ka thonë kështu, ka thonë i dërguari Allahut alaihi salatu wasalam. Pastaj Ebu Bekri ka thonë, pritoj Khawle këtu, apo jam të dal nga shtëpia. Pastaj ka dal nga shtëpia,
Dhe kur e ka pyet Khaulja Umrumani kush kon Ebu Bekri, ka thonë nuk ka premtim cilin e ka dhonë Ebu Bekri, vetë se e ka qunë vetë. Premtimi çfarë ka qenë? Ka ardhë transmitim se ja ka premtu bijen, do me thonë, dikujt tjetër. Ajo është të birit të Xhuberit ibn Mut'im. Edhe kur ka shku Ebu Bekrit ato, do me thonë, nana e këti djalit ka folë diçka keq për dinin Allahut edhe për musliman. Andaj Ebu Bekri radiallahu ta'ala ka thonë se këto nuk e meritojnë bijen e ti. Andaj është këthi dhe i ka thonë Umrumanit, i ka thonë Khaules radiallahu ta'ala anha, të regoj se Ebu Bekri pajtohot në atë në cilën e ka dëshiru i dërguari Allahut alihi salatu wasalam. Dhe kështu që Peygamberi sallallahu alihi wasallam është feju me terminologjin tonë me Aisha radiallahu ta'ala anha, në mosh kur Aisha i ka pat 6 vjetë në sahihun e muslimit, ka ardhë se Aisha radiallahu ta'ala anha i ka pat 9 vjetë. Do me thonë kjo është fejesa, ndërsa martesa ka ndodhë 3 ose 4 vite ma vonë. Do me thonë transmitim 9 vjetë, transmitim tjetër se Aisha i ka pat radiallahu ta'ala anha 10 vjetë. Aisha radiallahu ta'ala anha si ka ardhë transmitim, cilin e transmiton Bukhariu dhe Muslimi, ka qenë njeriu më i dashur tek i dërguari Allahut alaihi salatu wasalam. Për këtë thot Amr ibn Asi radiallahu ta'ala anhu, pasi janë kthyer nga betejë e Bedrit, Amr ibn Asi e ka do me thonë vërrejt sjelljen e pejgamberit alaihi salatu wasalam se si sillet ndaj ati. Dhe jo, ma boni allë, nuk ka qenë kjo mbas betejës Bedrit, ka qenë ma vonë. Amr ibn Asi e ka pasë e si pe Ameri sa se sile ndaj ati dhe ka mendu se pe Ameri Allahut mu mdonë ma shumë sekret njerëzit tjerë, ma shumë sekret muslimat. Pas te i ka thonë Amr ibn Asi, ja Rasulallah, cili njeri e donë ma shumë ti? Amr ibn Asi shpreson që tash para kretve që dërguari Allahut thotë ti dua. Pas te i ka thonë pe Ameri sa se në Aisha, Aisha në du. Edhe nuk ka hezitu as pak për Ameri Sosenem. Do me thot, as nuk është turpru që thot se bashortja ime është njeri ju me i dashru të kun, kjo është e sendi par, sendi dit është, as nuk është turpru që ta thot emrin e bashortës për para tjerve. Gjë që të regon se është diçka e lejuar. Do me thot, njeri ju ta përment emrin e bashortës para tjerve. Dhe kjo me argument nga kjo është ki hadithi për Ameri Talihi Salatu Sam. Edhepse disa për njerëzve ngushtohen, mirë po kjo nuk të regon ngushtësia e dikujt dhe ndjenjat dhe emocionet tona nuk i përcaktojnë dispozitat në fejnë e Allahut, azzeudim. Po dispozitat në fejnë e Allahut i përcaktojnë argumentet nga Korani edhe sunnet. Pastaj ka thonë Amr ibn Asi, ka thonë ja Rasulallah, umur vesht, do me thonë prej grave, prej kretë njëzve e dush një grua, po ka thonë prej burave, ka e donë, ka thonë prej burave e du e bubekri. Pastaj thot fillojt, numrojt disa bura dhe mu thot nuk më përmendi në mesin e tyre. Do me thonë ka tjerë dhe disa të vje rendi i Amr ibn Asit radiallahu ta'ala anhu. Pastaj nga kjo që ka kuptojmë ne, se dy njerëzit më të dashur të ki dërguar i Allahu ta'alihi salatu wasalam janë Ebu Bekri edhe Aisha radiallahu ta'ala anhu ma. Edhe dashuria ndaj këtyre dy njerëzve është, do me thonë, tregon imanin e dikujt dhe urejtja ndaj këtyre dy njerëzve të regon se ai njeri i cili i uren apo i akuzon me diçka meriton hidhrimin e Allahut, nga se po kishtjen gjalli dërgori Allahut alihi salatu wasalam do të ishtë hidhruar me to. E si është puna kur Allahu ka thonë për një rob prej robërve thjesht Allahut, men ada li walijen faqat adhentuhu bi harb, kush ma armicon mua një mik, unë do të ishpalla ti njeriu të luftë. E në kryet miqve të Allahut pa dishin pas pe amerve, se është Ebu Bekri radiallahu ta'ala anhu. Andaj a njëri i cili ka urejtje në zemër dhe këtyre dinjezve, dije se kjo vetëm se është shfaqje e një fakut dhe kufrit të cilin e ka ki njëri në zemërën e ti. Qfar është urëcia e martesës pe amerit alihi salatu e sëra me Aisha radiallahu ta'ala anha? Do me thonë në këtë moshe e para, edhe dita pse bash Aisha radiallahu ta'ala anha, ndërsa ne e dina se bashortja e pare pe Ameri Sosenem ka qenë 15 vjetë me vjetër se i dërguari Allahut. Bashortja e dite pe Ameri Sosenem ka qenë dikundi 5 vjetë me vjetër se i dërguari Allahut alihi salatu wasalam. Pse qëtash e ka zgjedhë Aisha radiallahu ta'ala anha, edhe pse mund këtë mosh? Djetarët e kam përmend, shkaku i parë, pse pe Ameri Sosenem e ka martu Aishen, nga se kjo ka qenë urdhër prej Allahu subhanahu wa ta'ala. Pe Ameri alihi salatu wasalam ka pa andër, ndërsa në andrat e pe Amerve janë shpalje prej Allahut,
Thot pe Ameri sallallahu alaihi wasallam, oj Aishet kam pa në ndër se si një melek të zbret ti me një, dhe me thonë, pëlhur të mëndafshit. Pastaj thot e shpalosja ftyrën e asaj, dhe me thonë, vajzës dhe e shihja se ti ajo vajza. Edhe kjo i ka ndodh diher apo treher dhe i është thonë meleku, dhe me thonë, i ka thonë pe Ameri sallallahu alaihi wasallam, kjo është bashortja yte në xhennet. Kjo është bashortja yte në xhennet. Kjo është e para. Do të thonë urdhën nga ana Allahu subhanahu wa taala. E dyta, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë i afërt me familjen e Ebubekrit radhiyallahu taala anhu. Andaj kur i është dhënë propozimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ta lyp Aishën radhiyallahu taala anha, e ka pëlqyer këtë propozim, nga se e ka pa inteligjencën e Aishës radhiyallahu taala anha dhe edukatën të cilën e ka marrë ajo në shtëpinë e Ebubekrit radhiyallahu taala. Dhe se kjo vajzë është mu kjo do me thonë e përshtatshme që ta përcjell dhe ti përcjell detajet e jetës pe Ameri sallallahu alaihi wasallam generatave të cilët do të vinë pas pe Ameri alaihi assalatu wasallam. Andaj pe Ameri sallallahu alaihi wasallam e ka parë Aisha radhiallahu ta'ala anha si grua e përshtatshme për ta bartë mesajin e pe Ameri alaihi assalatu wasallam deri tek generatat të cilët do të vinë. E treta është Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nga dashuria e tij ndaj Abu Bekrit, ka dëshirë që ta lidh, të bëjë edhe një lidhje më të fortë me familjen e Abu Bekrit radhiyallahu ta'ala anhu, andaj ka lidh vajzën e Abu Bekrit radhiyallahu ta'ala anhu. Ashtu ka ndodhur edhe me Omerin radhiyallahu ta'ala, kur e ka lidh Hafsën radhiyallahu ta'ala anha. Shkaku i katërt, pse mu kjo mosh? Këtë pyetje e bën njerëzit në këtë kohë, nuk e kanë bërë këtë pyetje njerëzit në kohën e Pejgamberit alaihi salatu wasalam. Kjo nga se shumica e njerëzve, do me thonë, nga mënira e mendimit, se si mendojnë, e marin Kur'anin dhe dishojnë, apo e marin sunnetin dhe dishojnë në informatat të cilat në isjel neve Kur'ani dhe sunneti në bazë të kulturës dhe informatave cilat i kanë marë ato nga rrethit dhe kultura ku jetojnë. Dhe asë njëherë nuk e ven pyetje kulturën e vetë dhe informatat të cilat i kanë marë nga kjo kulturë, pastaj thonë, do me thonë, ajo informatat tona të sakta që ne të vena dyshime librin Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pse nuk themi se Kur'ani dhe suneti janë dy sende për cilat nuk ka dyshim, pastaj gjërat tjera i vena në pyetje dhe gjërat tjera i matim me kantarin e Kur'anit dhe sunetit. Kjo është problematika e shumicës njerëzve. Ndërsa armiqt e pejgamberit alajhi sallatu wasallam e kanë akuzuar pejgamberin sallallahu alajhi wasallam me akuzat ndryshme në këtë pikë, duke harru ato se ka pat armiq shumë më të mdhej cilët kanë jetu për para këtyre. Qafira cilët sot e armiqsojnë Muhammedin alaihi salatu wasalam, kanë pat vlezër të tyre cilët e kanë armiqsu pe Amirin sallallahu alaihi wasalam nga Ebu Xhehli deri në ditët tona, do me thonë deri para 2-300 viteve, askush prej njerëzve nuk e ka përmend këtë si pik dyshimi në fejnë Allahu subhanahu teala, apo si pik dyshimi në derin e pejgamberit alaihi salatu wasalam, nga se kjo nuk ka qenë kultur mesin ku kanë jetu ato, dhe se kisen ka qenë gjë normale në rrethin ku kanë jetu këto njerëz. Andaj armiqt më të mëdhejt pejgamberit sallallahu alaihi wasalam, siç është Ebu Xhehli dhe Ebu Lehebi, nuk kanë thonë një ditë pi ditëve pse pejgamberi sallallahu alaihi wasalam e ka martu Aisha radiallahu ta'ala. Armisht më të mdhej, po ashtu, cilët kënë jetu me atë në Medine, jehudit, nuk kënë thonë një ditë për ditëve, se për Ameri sënë me kam martu Aisha radiallahu ta'ala anha. Njën ka për meselet tjera, kishkon kisen di madh dhe jo normal, mesin e tyre, ishin ka pa dyshim, nga se ato kënë shpif për për Ameri sënë, dhe kënë qujtë si njeri të shmendur dhe magjistar, e nuk janë ato modest që, do me thonë, mos të cilësojnë me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam me sende cilat ato i shohin si sende me cilat mund të akuzot pejgamberi Allahu alaihi assalatu wasalam. Kjo është shkurtimisht e thurcisë së martesës pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Aisha radhiallahu ta'ala anha. Pejgamberi alaihi salatu wasalam gjatë jetës së tij e ka kuptuar se Aisha radhiallahu ta'ala anha është e rinë mosh. Pasi që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është martuar me atë, do me thonë, mbasi kanë ardhur në Medinë, edhe atë në vitin e ditë hijretit, pasi kanë ardhur muslimanë nga Bedri, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u ka shtu gëzimit muslimanëve dhe gëzimin e martesës së tij me Aisha radhiallahu ta'ala anha. Aisha radhiallahu ta'ala anha dihet se ka qenë e re, mirë po ka qenë mbylik. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka pa gjendjen e saj. Andaj pejgamberi alaihi salatu wasalam i ka dhënë çdo njeriu
atë që ka meriton. Aisha radiallahu teala anha, ka qenë e re dhe ka dëshiru sende cilat i dëshirojnë njerëzit e ri. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ja ka dhënë këto sende. Kur ka dalë pejgamberi alajhi salatu wasallam në udhtim, Aisha radiallahu teala anha ka dëshirë që të garon me pejgamberin alajhi salatu wasallam në vrapim dhe ka garuar me atë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ja ka dhënë atë të cilën e meriton Aisha radiallahu teala anha dhe çka është e përshtatshme për moshën dhe për gjendjen e saj. Dhe kjo është prej akhlakut dhe prej moralit më të lartë që mund të ketë njeriu, t'ja jep se cilit atë të cilën e meriton. Dhe kjo është urtësia. Kësa i thujnë arabisht el hikme, wad'u kulli shej fi mawdi'i, ta vendosë çdo sen në vendin e duhur që meriton t'jetë në atë. Andaj pejgamberi sa se në mështë sjell në Aishën, ashtu si duhet sjellu nga ndaj një njeriu të ri. Po ashtu pejgamberi alihi salatu wassalam e ka shpreh dashurin e ti ndaj Aishës dhe nuk e ka psheh asesi. Bile para njerëzve tjerë si që përmendëm më herët. Dhe këtë e ka kuptu Aisha radiallahu ta'ala anha. E ka kuptu se ajo dallohet me diçka tek i dërguari Allahut alaihi salatu wasalam. Mirë po edhe dashuria e saj ndaj pejgamberit alaihi salatu wasalam nuk ka qenë se ndifshehur tek i dërguari Allahut as tek krejt tje. Andaj, kur Aisha është hidhru me pejgamberin sallallahu alaihi wasalam, e ka mbajt sjelljen e saj në çdo aspekt. Dhe nuk është hidhëru që ta bojkoton të dërguarin Allahut, apo mos t'i flet të dërguarit Allahut, apo mos t'i afro të dërguarit Allahut alaihi salatu wasalam. Mirë po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasalam, oj Aisha, unë e di kur je ti e hidhruar me mua. Ka thonë Aisha radiallahu ta'ala anha, e si e din ja Rasulallah? Ka thonë e di se kur je e kënaqur me mua, betohesh në Zotin e Muhammedit. Dhe thush, wa Rabbi Muhammed, pasha Zotin e Muhammedit. Dërsa kur je hidhruar me mua, betohesh në Zotin e Ibrahimit. Dhe me thonë, betohet në Allahun, mirë po nuk thot pasha Zotin e Muhammedit, po thot pasha Zotin e Ibrahimit, a.s. Dhe kjo ka konë mënira e vetë me prej së cilës i dërguari Allahot e ka kuptu se ajo është e hidhruar me të dërguarin Allahot. Nas një aspekt tjetër, nuk e ka vërejt hidhrimin a Aishës ndajti. Nas një aspekt, vetëm e ka vërejt se kur hidhruar, thot, o Rabbi Ibrahim, betohet në Zotin e Ibrahimit dhe jo në Zotin e Muhammedit a.s.